Jemi në fshatin Kodër Mumajes, fare pak kilometra larg Tiranës. Njësoj siç ka edhe emrin, me disa kodrina rreth e përqark, ky fshat është i braktisur nga të gjithë. Dikur këtu kishte 40 shtëpi, si edhe jetë sociale e kulturore. Ndërsa sot, aty jeton vetëm një grua e moshuar. Me qonin jam këtu, her për her. Ka njëherë vjen plaku. Ky dokumentar flet për rrudhjen e Shqipërisë si pasojë e emigracionit dhe rënies së numrit të lindjeve. Dëmbëdhjetë vjet më parë, kjo nën braktisi shtëpinë e saj në kërkim të një jete më të mirë. Si për ironi, fati e solli në një fshat tjetër të braktisur. Edhe ky në kërkim të kushteve më të mira. Para 10-12 vjeç shka si ka marrë nga ditra. Po ato kushtet i lam, po ngelëm vetun, no. Se s'kishim, nuk vun dërë shteti më me na rregullue shkollë me banua kalamajt, se na vetëm për vetëm plesh jetoshim me gagji. Braktisja nga ana e shqiptarëve në 30 vitet e fundit ka ardhur për shkak se vendi i tyre nuk u ka ofruar asgjë. U ka vrarë shpresën dhe të ardhmen. Ngjashëm me fshatin Kodër Mumajes të Tiranës, në disa qytete të Shqipërisë, mund të shohim fshatra të boshatisura nga njerëzit. Kuksi është një nga rrethet me varfërinë më të madhe, e si rrjedhoi edhe me braktisjen më masive të popullsisë. Popullsia e këtij rrethi është rreth 76.000 banor nga 106.000 banor që ka qenë në vitin 2001. Banor që jetojnë në kushte ekstreme të vështira, pa rrugë, pa ujë, pa shkolla e dyqane, kanë zgjedhur të largohen, duke mos e kthyer kokën pas për shtëpitë e tyre. Disa kanë zbritur në qytete të ndryshme të Shqipërisë, e disa të tjerë kanë kaluar matan kufirit. Shishtaveci është i njohur në të gjithë Shqipërinë për kultivimin e patates. Por, fama e kësaj zone nuk janë prodhimet bujqësore. Shishtaveci është fshati ku të gjithë të rinjt kanë lënë vendin e tyre për të shkuar në Europë dhe më së shumti në Angli. Po ka qenë 300 shtëpi. Po kur kanë qenë 300 shtëpi, do të thënë minimale 5, 1500 banor, 2000 banor. Veçanërisht këtu në kohën e prishjes demokratike këtu nuk mund të çaje, kaq shumë do të thënë popullsi ka pas. Po tani sa shtëpia janë? Tati mendoj që janë që 30 shtëpi. Shishtaveci më parë ka patur rreth 300 shtëpi të banuara, ndërsa tani janë rreth 130 të tilla. Mes tyre, 70 shtëpi në fshat banojnë vetëm nga 2 pleq. Është pak shumë. S'ka tani se shumica janë të vjetër, ka 70 shtëpi këtu që janë nga 2 pleq. Jena të cungum. Musadini është baba i 5 fëmijëve, por ditët e fundit të jetës së tij po i kaloni vetëm në fshat. Të gjithë fëmijët e tij janë në mërgim në kërkim të një jete më të mirë. Unë këtu jetoj vetëm, po kam qenë në Angli, kam qenë në Itali një 4-5 herë, kam qenë në Amerikë, edhe para 3-4 vjetë më ka vdek plaka edhe tani nuk shkoj kërkun më lusin bodha ta me shkoa me këne, po unë veç këtu dhe të ri. Dikur Shishtaveci kishte gjallëri, njerëzit gumzhinin dhe jeta ishte tepër aktive. Ndërsa sot, duket se është kthyer në një peizazh natyror të braktisur. Drama e këtij fshati thellohet edhe më tej. Në 5 vitet e fundit, nuk ka patur asnjë lindje të re në Shishtavec. Kjo, sepse këtu jetojnë vetëm të moshuar.
Ne kemi qenë një popullsi që në vitin 60 kemi pasur 7 fëmijë për grua. E kemi mbyllur komunizmin me 2.1, 2.3 fëmijë për grua, dhe tani kemi arritur dhe 1.65. Keni parasysh që na duhet të paktën 2.1 fëmijë për grua për të mbajtur numrin e popullsisë që kemi aktualisht. Fakti që është ulur do të thotë që akoma më shumë do paksohet popullsia e Shqipërisë. Si rezultat, edhe numri i nxënësve që vazhdojnë mësim në këtë fshat vjen gjithmonë në rënje. Në arkun e pak viteve, pritet që popullsia në Shishtavec të zhduket dhe ky të mbetet një fshat pa njerëz. Në shkollë ka shumë pak. Ka shumë pak. Mund të jenë një 8-9 nxënës të klasës parë. Shqipëria ka njohur 3 lëvizje të mëdha demografike në historinë e saj, ndërkohë që me lëvizjet e fundit, ndoshta do të shënohet edhe lëvizja e 4 në histori. 3 herë ka lëvizur Shqipëria, në 12-ën, në 44 dhe 90-ën. Këto janë lëvizjet më të mëdha demografike të popullsisë shqiptare. Ne me synim se do jetonin më mirë. Prej më shumë se 80 vitesh, ky zotëri jeton në fshatin Novosej të rrethit të Kukësit. Me trishtim, ai rrëfen se si vit pas viti, po largohen bashkëfshatarët e tij. Ka një ketë një migrim. Ketë një migrim kanë qenë. Se cili ka mendën vetëm jashtë. Se s'ka siguri, s'ka punë, s'ka perspektivë. Na kemi punuar me loko, kishte ndryshe perspektivën e kishte. Kishte ndryshe, sot nuk ka perspektivë. Këtë fshat shumë keq. Kostoja atyre që ikin është më e madhe, sepse tokat nuk punohen, zvogëlohet tregu dhe rritet papunësia. Fund të 90-s, 450 shtëpi ka qenë fshati. Tashti nuk kanë mbet 100 shtëpi. 100 shtëpi. Tashti të vjen keq për këtë vend, që është vend shumë malur, shumë i bukur, edhe sot e kanë lënë shkret këtë. Ka vite që nuk ka lindja hiç këtë fshat. Të vjen keq një vdes një njeri, nuk ka kush e shon te varrezat. Nuk ka tri. Na s'mund dalë mesh. Nuk ka kush e bën valin aty. Është shumë keq. Ka rritë një gjendje, domethënë, katastrofike. Dilema për të braktisur vendin është e madhe. Ka nga ata të rinj që edhe pse duan vendlindjen e tyre, janë të detyruar të ikin nga syt këmbët. Unë po bëj çdo mundësi për të largu nga ky vend. Unë shumë e du vendlinjen, si çdo mamërmendje çdo shqiptar do vendlinjen, po kur s'kesha bën, çfarë do bësh? Po na detyrojnë të ikim me zor. Banorët e Novosejit thonë se në 20-30 vitet e ardhshme, nëse situata nuk ndryshon, fshati do të shuhet. Këtë janë të shpërndarë në përbot, çfarë do bëjmë ne? Këto mbërna 20 viteve në këtë fshat në Novosej dhe Shishtavec, zhduken shumë trungje familjare, mbi 20%, 30%. Vdesën njerëzit, fëmijët janë të largu, çfarë do bëjmë? Ai braktisat ky fshat. Si Shishtaveci, si edhe Novosej. Të njëjtën sëmundje kemi. Dikur këtu ka patur 450 shtëpi, ndërsa sot numërohen vetëm 100. 3 breza të ndryshëm, të lindur dhe të rritur në këtë fshat, e kujtojnë me nostalgji jetën që ka gëluar më parë. Shumë gjallëri ka pas, shumë shtëpi ka pas. Çdo ditë edhe më keq shkon. Nga varfëria, nga problemet ekonomike, më shumë nga problemet ekonomike. Largohen njerëz. Gjithsa fshatet, jo gjithsa, 70% e fshatit janë burrë e grua se plak, si i themi. Ne mbi moshën 50 vjeç janë. Shumica. 30% mund të jenë mbi 3-4 veta tek shtëpia. Se po shkon drejt thuja të drejt shuarjes fare. Jetën këtë fshat ka qenë përpara, njerëzit kanë qenë shumë në harmoni, ka pas një popullat, pavarësisht nga gjendja ekonomike që ka qenë shumë e dobët, po harmonia ka qenë. Po të llogaritim në vitet 91, 98, këtu kanë qenë 380 nxënës ka pas shkolla. Unë kam qenë kryetar fshati, ka pas shumë lektori.
Kam pas 380 kuaj ka pas fshati. Plus qej, pune, lop, dele, kurse sot numëron me kokra. Trit kanë nikë për një jetë më të mirë. Vjen keq, të vjen me qa. Ja të vjen keq, po të vjen me qa. Moshe heme, dhe me thonë, si që ka leo këto, sot ka orë në një fazë katastrofike. Në këtë vend në bukur, u bënë këtë vend, me elnori një këtë, se s'kanë siguri, s'kanë shpresa, s'kanë punësim. Edhe të patate që i mbjellën, e në të nuk kanë siguri. Njerë shesën 300, herë 400, herë 200, nuk e kanë. Nëse nuk do të ketë politika nxitse për frenimin e largimeve masive, jeta e dikurshme në Vosejt do të jetë një histori e shkuar. Në 3 vitet e fundit, këtu nuk është regjistruar asnjë lindje. Sot aktualisht janë 7 nxënës të 3 fshatra. Shishtave në Vosej, Kollovos dhe Shtreze, 9 vjeçarja. Ashtë për të qa. Ka 3 vjetë nuk ka lindje, fmish. Edhe këtu është, dhe me thonë, dhe vdekje e kombit. Unë foli për në Vosej, thash edhe njëherë, të në për 20 vite 30% e 40% të rungit familjare është duken. Unë vdes, gruja vdes, që do me këtu? Kjo bukuri natyrore i takon Çinamakës, një zonë rrethin e Kuksit, e cila po boshatiset dita ditës. Njerëzit, në kërkim të një jete më të mirë, janë të prirur që të lënë çdo gjë pas. Shtëpia që shihni në këto pamje është braktisur nga pronarët e saj. Ai nxitimtë janë larguar, saqë dyert janë ende hapur dhe shtëpia është e mobiluar. Shtëpi braktisura ka plot, këtu ka ngel një fjalë nga një për trung kur i thohet, ose ka dhe lagje të tëra që janë lëviz. Këtu më parë, numëroheshin rreth 200 shtëpi të banuara, ndërsa sot kanë mbetur më pak se 20. Përpara kanë qenë 200 familje, tash janë 20 familje. Se hini këtë demokracia se në Shkotën e kanë zanë këtë atë poshtë, në Lushnjë, Tiranë, Çerkeze, Basore, Knane, edhe ne kemi në këto, që si është në takat me shku. Arsyet e largimit janë të shumta. Një ndër to është edhe fakti që nuk kanë shërbime të afër. Dyqanet dhe qendrat shëndetësore janë 2 kilometra larg. Nuk kemi as qendër shëndetësore, as dyqan, as shkolla larg. Fëmijët gjatë dimrit, vështirësi këtë gjanat. Për shembull, ku s'ke fëmijë, mi çun në dyqan ose në shkolla, në kopshta, për asnjë gjë. Numri lindjeve gjithashtu ka rënë ndjeshëm, duke i dhënë një shtytje më të fortë plakjes së popullsisë dhe zvoglimit të saj. Numri lindjeve më përpara ka pas 4 lindje, 5 lindje, 6 lindje, po dhe paksuan si numër lindjesh, po dhe nga lëvizja që ka bërë popullsia, ka ngel pak njerëz. Unë mbaj mend këtu në këtë fshat ka pas 50 lindje gjithë viti, kurse sot a bëhen 10 lindje ose bëhen. Popullsia rezidente e Shqipërisë është zvogëluar vitet e fundit. Aktualisht, numërohen 2.8 milion shqiptar, duke shënuar një rënje për të tretin vit të radhazi. Shqipëria bën pjesë në vendet që kanë një përqindje të lartë të emigrimit, e në të njëjtën kohë, një rënje të ndjeshme të numrit të lindjeve. Në art, duhet të shënojmë me të kuqe edhe rrethin e Gjirokastrës sa i përket rrezikut të shpopullimit. Sipas statistikave zyrtare, popullsia në këtë qytet në fund të viteve 89 ishte mbi 170.000 banor, ndërsa sot është reduktuar në 72.000 banor. Ajo që bëjmë sot është që ky proces është ridimensionuar, në sensin që ky proces po përfshin në tërësinë e vet e popullsinë urbane.
gjë që vërehet, gjë që evidentohet me statistika, gjë e cila flet qartë për një zbrazje të qytetit. Emigrimi i jashtëm, si dhe migrimi i brendshëm, ka ndikuar ndjeshëm si në situatën ekonomike të vendit, ashtu edhe në riprodhimin e popullsisë. Në Gjirokastër, ashtu sikurse në të gjithë vendin, por në Gjirokastër emigrimi ka përbërë një dukuri tipike dhe ndikoi në ecurinë e proceseve demografike, veçanërisht në rregjimin e riprodhimit të kësaj popullsie dhe në situatën socio-ekonomike. Sotira është në listën e 100 fshatrave turistik. E përgëdhelur nga natyra, ajo qëndron në mes të maleve me bredha. Por, kjo bukuri natyrore nuk ka jetë. Sotira ishte me 400 vetë. Derisa sot, në sajtë tyre zhvillimeve, jemi 35-20 vetë. Ndërsa në gusht, behemi 300 vetë. E më në gusht. Korën tjetër, 25-30 vetë. Elpiniki ka qenë pjesë e shtëpisë së kulturës në Sotir. Ajo kujton me nostalgji vitet kur fshati zhurmonte nga jeta artistike. Kudo që shkonin me këngë, me valle, mirën pjesë në festivale folkloristike, në të gjitha festivalet. Ishim si grup karakteristik gravet e Sotirës, nuset e Sotirës, kishim shumë, them, aktivitet. Si kulturore, tani çdo gjë mbaroi. Në qendrën e Sotirës, gjithçka duket se flet për vetmin. Në këtë kënd lojrash është një lishars që tundet pa fëmijë. E në anën tjetër është kjo grua e moshuar me shikimin nga rruga. Duket sikur po pret dikë që të vijë. Vitet e fundit nuk ka asnjë lindje në fshat. Se gjithë janë lindur në Greqi, ata që ishin për jashtë. Këtu s'mbaj fare. 30 vjetë që u hapë kuveri, 30 vjetë. Edhe unë kam ikur, kam 30 vjetë që ikur. Tani në Beharvi këtu. Këtu, para 20 vjetësh, ka në kur njerëzit. Këtu, mbi 25 e lartë jemi, kush do pjerë. Godina karakteristike që shihni është Vatra e Dijes, e cila daton në vitin 1928. Ajo është shkolla që ka edukuar me qindra breza në Sotir, por sot qëndron e mbyllur, sepse në fshat nuk ka fëmijë. Kur kam qenë unë drejtor, ka pasur 110 nxënës. Dy fshatra Sotira me krionerin që themi neve. 110 nxënës, me 8 mësues, 9. Sot nuk ekziston fare shkolla, nuk ka fare nxënës, ka marruar çdo gjë. E mbajmë si muze, se këtë shkolla ka ndërtuar fshatarët tanë të Amerikës në vitin 1928. Nostalgjia për fshatin ka bërë që shumë banor të rikthehen si turist në Sotir, por jo për të jetuar. Nostalgjia kemi se këtu jemi lindur, këtu na dhemb, sa të jem atje, po mendja është këtu. Për të gjithë, jo për mua, për gjithë njerëz. Që lafosem se gjithë për fshatin me duan, po vetëm është je detyruar se ke punën atje. Mungesa e perspektivës e bën këtë fshat të pabanueshëm nga të rinjt. Si pensionist mund të rish, po si rini, asnjë mënyrë. Se nuk ka jetë, si të thuashte, nuk ka perspektivë punë njerë. Në kjo se njerë s'ka punë për të rojtur, s'ka ishte pa mundur pastaj që të femit, ku do dhe në shkollë. Detyruan, me shumica ka ikur për çështjen e fëmijëve. Pastaj të tërë një, hajde njëri mbas tjetri, u mbyllën dhe shkollat detyrimisht, bushates fshati me pleq. Për banorët që jetojnë në Sotir, vetëm 2 janë momentet që gjallërohet fshati, në gusht, kur vinë emigrantët, dhe kur fëmijët e shkollave vinë për ekskursion. Më pas, pjesa më e madhe e vitit është e zymt. Kur fillojnë shkollat vinë nga Gjirokastra, rrallë
po vinë, njerë muaj kur bën ekskursione nga Gjirokastra, japin një jetë në fshat, dëgjon një zhurmë fëmijë që s'ka gjë më të bukur. Se gjithë janë në Greqi tani shumica. Tani në këtë muaj vinë për festat të fshatit. Do gjallerohet për një muaj, pastaj prapë gjysoj. Është shpallur si një nga 100 fshatra turistik nga qeveria, por këtu nuk ka asnjë sinjal telefoni apo televizori. Në përgjithësi, tek neve jemi harruar fare nga shteti, për sa i përket televizionit, për sa i përket telefonit. Jemi harruar dhe nuk ka. Ja, shikosh telefonin tim, unë përdor telefonat që ishin para 20 vjetësh. Pse, këto kanë adaptor nga mbrapa, edhe me një anten që kam ngritur jashtë, zë Vodafone Alt, Albania. Stacion tjetër nuk zë. Edhe me këtë kabëlt të gjatë, deri tek antena, na sjell sinjalin dhe flasim në Tiranën me njerëz tanë me Gjirokastrën. Sotira duket si një telajo e punuar me shumë mjeshtëri nga natyra, por fatkeqësisht është lënë në mjerim nga njeriu. Ka një vit e caktë që kur ka shpallur qeveria 100 fshatra, është edhe fshati jon. Fshati jon vetëm një tabel shikojmë këtu, nuk ka vetë dorë qeveria akoma. Banorët e Sotirës kërkojnë shumë pak, vetëm një rrugë që të mos jenë të izoluar. Me të gjitha ne do me anën shtetit si fshat turistik të bëhet rruga kryesore. Telefon nuk kemi, nuk zë. Televizoni shqiptarë vetëm një kanal marrim. Pashije, jetë pashije. Betëm blejt, ku kemi femit në kurbet. Gjithë shati këtu, çdo shtëpi nga një plak nga di pleq. Jetë është kjo. Ne kemi udhëtuar drejt një tjetër bukurie natyrore, në dropullin e sipërm në Koshovic. Edhe ky peizazh ka mbetur i shkret, pa frym, pa jetë. Banorët janë larguar. Në 120 shtëpi që ishin më parë të banuara, tani kanë ngelur më pak se gjysma. Kemi lindur këtu, jetonim këtu, me vonë kemi bërë dhe shkollën këtu, kishte patur shumë nxënës. Në vitin 70 ishte hapur shkollë 8 vjeçare, kishte mbi 80 nxënës. Ne në sistemin e Hoxhës ishim si dropull, ishim djali përkëdhelur i gjithë Shqipërisë. Kurse tani jemi të kundërtën. Na heqin shkelmën. Nga të dy anët, dhe nga Greku dhe këteja. Është aq i pajetueshëm si fshat, saqë në 25 vitet e fundit nuk ka më transport urban që të çon në Koshovic. Më përpara na vinte autobusi 2 herë në ditë në Koshovic. Ka 25 vjet, rreth edhe më shumë, 27, 28, nuk e di, që s'ka shkelur autobus në fshat. Përse? Politika në japën e tjerët. Dikush mund të thotë, mund të justifikohet se kanë ikur njerëzit. Po ka rrugë zgjidhje që mund ta bëjnë dhe. Koshovica nuk ka dyqane, shkollë apo qendër shëndetësore. Në këtë fshat, as lindje nuk janë parë prej më shumë se 20 vitesh. Në fshat, as lindje, as pagëzime, as gjë. Vetëm vdekje. Nuk ka. Nuk ka. Ku të shkojmë? O në Gjirokastrën, ose në Janin. Për shumë vjetë, unë të isha në pesën, shumur. Një vjeçare, një vit. Ajo që keni parë dhe. Morë një mjek në Jorgusat. Edhe na thotë, unë jam pediatër, thotë, po kam 25 vjetë që nuk kam parë fëmijë. Më mi shkon në Janin. Këtu në fshat lindje e rreziksh, s'mbahet mend se ku. Se lindje vetëm djalin tim bajmë në Tropoj që ka lindur atëre, ai brez po thuajse, fjalë mbas nesh, mbas edhe 50-90-s, nuk ka pasur lindje. Vetëmisht kanë qenë jashtë. Jashtë në qytet, po sidomos jashtë, mbas 90-s. Buka në këtë fshat vjen 2 herë në javë. Për të furnizuar me ushqime, banorët e mbetur të Koshovicës i drejtohen Gjirokastrës ose Janinës. Buka vjen 2 herë në javë. Nga Brisharaja vjen në fshat. Dyqan për të blerë diçka nuk ka. Detyrohemi ose të shkojmë në Brishara, ose të shkojmë në Gjirokastrën për të blerë një gjë. Kemi një fshat të bukur, po s'kemi orendit, s'kemi ujë, s'kemi drita,
s'kemi televizor, janë të prishura këto gjërat. Edhe jemi si kur jemi qytetarë të kategorisë 3. Nga Dropulli i Sipërm, Top Story udhëtoi drejt fshatrave të Zagorisë për të parë nga afër pasojat e largimeve masive. Zagoria ka patur më shumë se 1700 banor, ndërsa sot janë më pak se 500. Krahina e Zagorisë për 10 fshatrave, 6 në ky krah këteja, i Zëmbeli dhe 4 andaj në mali nga Erciove, ka qenë 1700 banorë, ndërsa sot ka 500 banorë. Dhe më thënë ka qenë 1000 ca shtëpi në si krahina, tani kanë 130 shtëpi. Dhe më thënë shumë, kanë ikur njerëzit në kurbete, në Greqi, sidomos në Gjermani, në Itali, në Amerikë, në Francë, ku s'kanë mbajtur. Ky është fshati Sheper, vendi ku ka lindur Andon Zako Çajupi. Emrin e tij e mban shkolla e fshatit, e cila shumë shpejt do të mbyllet. Për sa e përket kësaj, atëherë jeta ishte shumë e gjallë, me aktivitetet ndryshme. Kemi pasur në Zagori 4 shkolla 8 vjeçare me numër të konsiderueshëm nxënës. Çdo shkollë kishte mbi 40 nxënës. Ndërsa tashmë janë 2 shkolla me nga 5-6 nxënës. Në Sheper kanë ngelur më pak se 20 familje. Të gjithë janë pleq. Para vitit 91 këtu kanë qenë 62 familje. Dhe tani mund të jenë 22 familje. Banorët e Sheperit kanë ndjekur rrugën e Çajupit dhe Mërzin e mbushin me vargje. Shtibëjmë shtetit, shtibëjmë fatit, na griu malli për fëmijë, puthim kalamajt e fshatit. Ndëras është fshati Radhës, i lënë në mëshirën e fatit. Kjo që shihni në pamje është shkolla e dikurshme. Nëse dikur gëlonte nga zërat e fëmijëve, sot mban peshën e librave dhe bankave të keq trajtuara. Që e shkolla për shbraktisur, nuk e pat. E shbe shkolla pat 2 herë për një tjetë, e shkryer tamam si ato që të them. Qëndrulla është 88 vjeç dhe kujton me nostalgji kohën kur fshati ishte i populluar. Unë kam këtu 60 vjeç, 68 vjeç, kam 10 vjeç. Si ka shumë fshati më përpara? Ka patur shumë shtëpi? Ka patur shumë shtëpi. Po tani si është? Tani ne plek, 2 e 2. Në fshatin Ndëras është braktisur edhe kisha. Shtrati Merimangës, i krijuar në hyrje të portës, flet për një braktisje disa vjeçare. Ky është Jorgji Kuro, një pensionist i cili ka dashur që të kontribuojë në zhvillimin e fshatit, duke ofruar transportin për banorët çdo ditë. Edhe pse u kthye nga emigracioni, me dëshirën e madhe për të ndryshuar situatën, sot ai ka mbetur i zhgënjur nga realiteti ku jeton. Unë kam qenë nga 95-a, edhe deri sot 25 vjetë që jam shofer. Një ditë nuk kam munguar. Jam shoferi i autobusit, transportoj. Makina ime është bërë transport mallash, transport njerëzish, transport fëmish, ambulancë, çfarë nuk ka bërë. Dhe me një mendim të tillë se kishim një shpresë që u kthyem nga Greqia se diçka do bëhej edhe këtu, por u zhgënjyem. Jo se jetoj mirë, po këtu kam qenë nuk bëj dot në jetë. Zvete në jetë kult. Kështu gjatë. Këtu më kanë deku njerëzit, prindri, të tërë vjera të tërë. Këtu dua dhe unë, nuk iki nga fshati. Në këtë fshat, shikon tek tok ndonjë të ri që kërkon të rikthehet në vendlindje. E tillë është kjo 27 vjeçare. Fakti i jetës në komunitet
i jetës në vendin ku ke lindur e ku je rritur, me prindrit, me familjarët, me shoqërinë. Këto janë shumë më të rëndësishme për jetën e një njeriu se sa ajo ana financiare dhe lehtësitë e jetës. Po puna është që këtu jemi shumë të pasigurt. Unë mendoja të bëja një investim këtu në fshat, e kam filluar, edhe sot, kur vi sot, pas 3 vitesh se nuk isha ardhur, shikoj që Shqipëria është në një gjendje akoma më të lëkundur, më me rrezik, me të panjohurën brenda. Sprovat e jetës i kanë mësuar kësaj vajze se guri rënd është në vendin e vet. Njeriu ka nevojë për rënj, nuk ron pa rënj, se bie si pemët. Edhe ka nevojë për këtë bazën, se njeriu krijohet në një vend me ato tiparet e vendit, me një komunitet që e bën të ndihet pjesë e komunitetit. Njeriu që ndihet jashtë komunitetit është i pafuqishëm. Në shoqëri nuk punon siç punon në një komunitet që njihet, që ka njerëz rreth rrotull dhe i shikon edhe i thot unë këta e njoh, flas një gjuhë, kam ato zakonet edhe ja di si duhet të sillem. Kur është në një vend tjetër, njeriu ndihet vetëm, është i vogël në atë vend, nuk ka mundësi veprimi. Edhe nëse ka kapacitet. Populli ka qenë i mbledhur këtu në fshatra, se ka qenë kooperativë bujqësore, edhe ishin të gjithë të mbledhur, ishin shkollat, ishin institucionet, kooperativa bujqësore, shëndetësia, shkolla, farmacia, kishte jetë normale në kohët e fundit, statistikë që kam unë në 4 vjetë, në 7 fshatat e Pogonit, në dimër jetojnë 300, 312, 314 veta. Kurse të bearë vinë, shtojnë se vinë për pushime një muaj këtu, ka më shumë jetë e gjallëri. Me përpara ka patu rreth 2500 banor komplet zona këtu. Po të ikur janë pakëshuar. Situata është më e trishtueshme në Labovën e vogël. Shtëpitë e ngelura në këtë fshat numërohen me gishtat i një dore. Fshati më para ka qenë 65 shtëpi, kemi qenë 7 punëtor që punonim këtu në këtë fshat. Me rinin edhe moshatar, në brigat kemi qenë. Brigata ka qenë florikulturë dhe pak bujqësi. Mirë, kemi punuar, kemi jetuar. Rinia ka qenë e përsosur. Punonim ditën, në darkë bënim mbrëmje, bënim estrada, bënim punëlletare, kemi patur një dashuri të paparë. Zoica Gjavara, braktisjen e fshatit, e lidh me mungesën e rrugës dhe shërbimeve minimale për të jetuar. Ujë s'kemi, gjade s'kemi. Ja për një copë rrugë tu e kanë lënë këtë fshatin tonë shkretëtirë këtu. Njerëzit u larguan më tepër nga shkolla, që nuk ishte shkollë këtu, u mbyll shkolla. Na shkolla ikën, pastaj pan jetën më të mirë sepse ishin të tërë të ri. Edhe kanë ikur në Greqim tepër edhe në Gjirokastër me shpira. Frika nga vetmia do të jetë shkaku kryesor që do të detyrojë Athinan dhe burrin e saj të largohen nga fshati. Po seri njeri, ja, këta që janë pleq, do ikin, do vdesin të, se mos do, sa do rrojnë. Pastaj ne çdo bëjmë, do rrim vetëm. Në këto kushte, Gjirokastra ka një evolucion deficitar të popullsisë, ku shumë ikin e të tjerë plaken. Korça, vendi i serenatave, por edhe i djepit kulturës, duket se po kalon më shpejt në krizën e zbrazjes nga popullsia. Nëse në vitin 2001, në rrethin e Korçës, numëroheshin mbi 264.000 banor, sot janë më pak se 207.000 banor. Kjo shifër është alarmante, kur mendon se njerëzit po ikin nga fshatrat dhe qytetet që kanë potenciale të mëdha zhvillimi. Të vjen keq natyrisht, por mendon që qyteti Korçës, përveç se
qyteti kulturës, është dhe qyteti turizmit. Fshatra të tërë të bukur Korçar, të mbetura të zbrazura tregon se politika shqiptare në drejtim të investimeve në këto zona pothuajse ka qenë e pamjaftueshme ose inekzistente. Udhëtimi Top Story nisi nga fshati Panarit, ku më përpara numëroheshin mbi 250 familje, ndërsa sot janë më pak se 35. Deri në korrik në 91 ka qenë 2150 banor. Deri në korrik në 91. Pastaj filloi kjo lëvizja demokratike, filloi ndryshimi i sistemit. Filluan shpërnguljet masive popullsisë. Filluan që në Korçë, Tiranë, Elbasan, Vlorë, Berat, kudo, u shpërngulën, ikën dhe kanë ikur goxha gati 85% e popullsisë fshatit kanë ikur. Popullsia e Panaritit po plaket gjithnjë më shumë, pasi të rinjt kanë ikur në emigrim. Ndërkohë që numri i lindjeve është ulur ndjeshëm. Lindje në para vërtit 130 lindje në vit 30-35, se sot vërtitet 3-4 lindje. Numri i ulët i lindjeve ka bërë që mosha mesatare e popullsisë në vendin ton të rritet. Nëse vijohet me këto ritme shumë shpejt, Shqipëria do të renditet në vendet më me shumë pleq. Kjo shkakton një krizë financiare zinxhir, pasi plakja e popullsisë sjell rënje të forcës punëtore dhe më pak prodhim ekonomik. Kemi pasur periudha kur plegshmëria ka tejkaluar lindshmërinë e popullsisë së vendit tonë dhe kjo është reflektuar edhe në këtë rënje të popullsisë. Këtu jemi në fshatin Shtyll. Më parë numëroheshin 120 shtëpi, ndërsa sot kanë ngelur më pak se 15. Në një kohë kur popullsia është e moshuar, rritet nevoja për kujdesin shëndetësor. Por, në këtë fshat, ka 3 vjet që nuk ka mjek. Tani ti në s'ka, tani ti shkollë s'ka. I fermer prapë edhe i fermer s'ka. E mjerueshme, ja, ti shikoje. Kur s'kam dhe më dhe një i fermer, dhe me një gjilperet, e gjilper hiq, e di hiq. Liria Bili, 66 vjeç, tregon se në fshatin Shtyll nuk sigurohen gjërat bazike për mbijetesë. Po shkojnë njerëzit se s'rojnë dot. Ka vështirësi tërdimrin s'del dot, s'ke ku merë as për të ngrenë, as për të pirë, s'vete dot në baktia. Në 2 vitet e fundit, në këtë fshat, janë shënuar vetëm 2 lindje. Po që shqerini këtu? Këtu ka ngelur dhe 4-5 dim, që ka ngelur a keqe në mënyrë e keqe, po thoj se vajtë në 3 vend ngelur pa martuar. Në këtë shkollë dikur, mësonin 120 nxënës, ndërsa tani, gjysma është kthyer në lokal për eventet që ka fshati dhe pjesa tjetër është e braktisur. Tu kishim shkollën 8 vjeçare, ishte rreth me 13 anësimtarë, domethënë ishin 120-125 nxënës kishte ky fshat. Kishim mapon, kishim dyqanin, kishim klubin, kishim zyrat ishin moderne, domethënë fshati ishte i pastër, i bukur. Edhe të rinj që jetojnë në Shtyll nuk mund të martohen për shkak të kushteve të vështira që ka fshati. Që jetë kush do vinë, që shë femër dhe këtu, që shë nuse. Jo se s'duan djenë për janë shumë të mirë, djenë të shkëllqyër. Po ty s'ke shkollë, s'ke spital, s'ke përse do vinë këtu ato. Ja do lindi, nëse ku do vej fëmija. As në kopsh, as në shkollë, as në që. Na e detyrojnë do antikin, po ku do antikin. Njerëzit të etur pasaj ikën për një jetë më të mirë, kush në imigracion, kush në Korçë, edhe pjesa më e madhe kanë ikën në Tiranë. Këto makineri bujqësore të braktisura ndodhen në fshatin Shipska. Dikur, rrugicat e këtij fshati dëgjonin zërat e fëmijëve, ndërsa sot vetëm xinxuri thyen zhegun e vapës. Ky fshat ka patur 74 shtëpi, ndërsa sot janë më pak se 15 që banojnë gjatë gjithë vitit. Unë në këtë shesh që po më shkon mua, kush të luante me top të mëdhenj apo të vejnë tërë me radhë me të linë një radhë një me tjetrin, në gëzieshin një me tjetrin. Po sot? Po sot është e vdekur çdo gjë.
Dhe unë që jam për veten time, djalin e kam në Greqi, kam një djalë në 13 vjeç dhe vazhdon shkollën në Greqi. Do thosh për arsye se që ta shpinja që këtu në Voskopoj, që të bënte vetë në shkollë e pamundur. Mungesa e rrugës dhe shërbimeve kryesore i detyron banorët që të udhtojnë drejt Voskopojës ose Korçës. Asgjë. As dyqan, asgjë. Çdo gjë vetëm o në Voskopoj në Korçë për furnizime ose për çdo gjë. Ne udhëtuam në fshatin Krushov, ku përveç parajsës natyrore, mban në djepin e tij edhe historinë e një 90 vjeçari. Ai nuk i la djemtë e tij të largohen nga fshati. Nuk duhet të ikin, se të braktisën të gjithë e lanë e ikën, se toka nuk është e keqe, edhe ikën, në gjithë e ikën e lanë fshatën, se të kësha pa të ronë 10 shtëpi, nuk mërzishë, po ikën, Kristin ikën një ande, edhe Kristin shku, mande, do të them që nuk qenë njerëz pa kulturë, nuk u shkatër një, ta ikën në Greqi, ta në Itali, ta ande, u hapën me të 4 anët. Në Krushov, gjatë gjithë vitit, banojnë 2 vëllezër në një çati që nga viti 2000. Po unë në fshat jetoj prej 50 e ca vjetësh, këtu kam lindur, këtu jam rritur, kur thënë, me punë, do të thënë që gjatë gjithë kohës, gjatë viteve kur u prish sistemi me fjalë të gjithë u larguan, unë isha i parë që do një largohesh, apo me dëshirën e babait me fjalë që ka pasur për të mos ikur këtu, kam dëgjuar babain më tepër, që kam dënjuar. Më përpara ka qenë rreth 55-60 shtëpi, edhe atëre beshe një jetë normale për në sistem që ishte, domethënë kishte organizim me rinie, me fjalë kam punuar edhe me rinin unë në atë kohë, kështu si sekretar rinie në atë kohë, dhe vazhdonte jeta mirë deri diku, me fjalë. Po parasisht e fshat, siç ka qenë atëherë, qyteti prap ishte më i mirë. Përpara ishte shumë gazmore. Vimi shkumbemi vizita me njëri tjetrin, blizshim, bëmim, me fjalë, aheng, këngë, valle, i kishin vetë edhe to veglat muzikore, edhe ka qenë shumë popullor. Tani, mos të them, shumë duket një vend i shkret fare. Shumë shkret. Fshati është i rrënuar pothuajse i tëri. Këtu nuk ka institucione shtetërore që të ofrojnë shërbime. Nëse antarët e kësaj familje do të smureshin, për të mbërritur në qendrën shëndetësore në Voskopoj, do të ecnin në këmbë më shumë se 7 kilometra. Rreth 7 kilometra shkojmë në këmbë gjë në Voskopoj. Por, ajo që i mundon më shumë këta banor, është vdekja nga vetmia. Ndihemi të vetmuar. Asnjë një lloj feste nuk kemi parë në njëri që. Çdo lloj feste nuk kemi parë asnjë. Vetëm ja, me gruan. Shqipëria është vendi që do të ketë kurrjen më të madhe të popullsisë në botë deri në fund të shekullit. Sipas organizatës së Kombeve të Bashkuara, në projekcionin e fundit të popullsisë botërore, në fund të vitit 2100, popullsia e Shqipërisë do të rrudhet në vetëm 1 milion banor, me një rënje prej 62%, krahasuar me shifrën aktuale.